Nga një vendepozitim mbetjesh, zona përreth varezave të dëshmorëve në Shkodër synon të kthehet në një kurort të gjelbër, një nismë e cila vitet e fundit ka vënë në një sfidë jo vetëm dashamirësit e mjedisit, por edhe vetë institucionet. Ambientalisti Emidu Shabaj 10 vitet e fundit ja ka dedikuar kujdesit për këtë zonë. Varezat e dëshmorëve kanë një simbolik të veçantë, ndaj edhe zona përreth tyre meriton vëmendje të shtuar. Kur bëhet fjalë për varezat, un kam parasysh kulturën e qytetarisë shkodrane, ose në tërsi për kulturën, sepse kur ne nuk vlerësojmë varezat në tërsi, atëherë edhe ne s'kanë pse flasim për kulturën. Veçandi për varezat dëshmorëve që këtu dihet ajo punë, sepse çdo gjë kur mbyllet duhet të ketë një planimetri, duhet të ketë një studim, domethënë studim teknik. Duhet të kenë parasysh terrenin se ku mbyllen fidanat. Duhet të kenë parasysh ulëshmërinë e tyre. Në terren i vështirë dhe këta dojnë fidanat për shtashëm siç është pisha, siç janë albicit, siç janë akasit, dhe më thonë, këta në pëmë që i përshtaten. Kemi fillu ne, po fillu në shërësia civile, besej se dhe shtetit dhe të bëjnë diqa. Vilen vjen mje, si janë mje dhe pak fidana pishet, shohëm se si po ecin, sepse këto rëthona nga problematike dhe mëla edhe nga damet e nëshme që i bëjnë nga blektoria, sa është një zonë ku më bardë, dhe më thonë, këtë pjesë. Dhe sigurisht që vishësi ka, po me besim, me kontributin tonë dhe të po shteti lokal qendror çdo gjë do të shkojë mirë. Gjatë kësaj jave pranë varrezave të dëshmorëve janë mbjell 100 fidan pishe. Zona përreth varrezave prej vitesh ishte kthyer në një landfill të grumbullimit dhe djegjes së mbeturinave dhe inerteve, ndaj edhe kthimi i saj në kurort të gjelbër kërkon kohë dhe vendosmëri, si dhe aksione të përbashkëta mes institucioneve.